mund të rrethiksoj. Komendet, nuk mund dhe me hek pjesën emocionale, kërkoj ndjesë, si non, sigurisht, që të femër që përjeton procesin e fundit të lindjes, e dhe se që ka do mas shumë ti në atë moment bitë gjitha. E aq më pak kjo që ka ndodhë shtrëndice. 16 ditët e aktivizmet kundër dhunës, këtu për e njësë. Brenda një kohë shumë shkurtë, ndodhë i rasti mësuesës, ndodhë i ky rast. Kjo është dëshmia më e mirë, më e qartë për të kuptu që nuk mjaftojnë ligjëratat, nuk mjaftojnë organizimet formale, nuk mjafton asgjë në qoftë se nuk ndryshon baza, nuk ndryshon aja që realisht e sjell atë që nuk duhet të përsëriten. Dështimi më i madh është realisht shoqëria, sepse është e vërtet që kërkohet deri maksimal me të drejt, por ata që duan të bëjnë gjëra të tilla, nuk e mendojnë as dënimin, e nuk e mendojnë atë pjesën se a do i marrin 30 vite apo burgim të përjetshëm. Ata njerëz të cilët bëjnë veprime të tilla mizore, makabër, ata mendojnë vetëm realizimin e qëllimit. E ne duhet të punojmë si shoqëri, sepse të bëhemi të sinqertë, të gjithë jemi fajtor për gjërat të cilat po ndodhin në shoqërinë tonë. E them me kompetencë plot. Familja, akoma mendimet patriarkale janë pjesë e familjeve tona, fatkeqësisht. Pastaj dalim të edukimit të shkolla. Pastaj dalim të institucionet, ne e dim si që tha dhe zonja Besa, në momentin kur një grua shkon raporton dhunën e burrit ndaj gruas, që ka ndodhë me institucionet tona? E marrin, në qofës është me fëmi, e qojnë një qende rehabilituse, rrinë 3 muaj, maksimumi 6 muaj, dhe në bazë 6 muajve i thojnë, zoj, të lutëm, këta u të burrit, se s'ke qatë bësh, janë fakte, kam punuar në teren për ditë... Pro shtetë po dështon, po dështon, në trajtimin e këtyre rasteve. Gruaja, cila përjeton dhunë të vazhdushme, nuk ka mbështetje institucionale, financiare, ekonomike, morale, sigurisht që kanë mendohë, ne bëjmë protesta, ne bëjmë debate, për nuk ndryshon asë një gjë. Gjëra ndryshon kërë ndryshon jeta, jeta reale e asaj gruaja cila përjeton dhunë. Mërana, s'po du me paraqyku se s'kam informacione, në qofë se ka qenë proces divorci, edhe në qëfë se kjoj ka qenë i dhunshëm, gjërsa ka arritur në këtë statë, më letë të nuk kuptaj si sigurisht që ka pasë edhe një ndalesë gjukata, apo jo? Sepse në gjërsa një personi tjilë, me armë, ku e mori armën, e kishte me leja palet, do më dhe në dhe shumë faktorë të tjerë. Do se do të zbardhen gjatë ditës në nesë, nuk duha vetëm po hipë, po kryej disa detaje, do më thonë, atëhere e para punës i bjenë që ku është urdëri, ku është mbrojtja kësaj gruaje. Sigurisht që jam e shokuar, sinqerisht edhe kërkoj ndjesë sepse nuk po mundem të tërhiqem nga aspekti emocional, po kjo është dështim total institucional, nuk mjafton statusi kryeministit, po e them shumë hapur, e aq më pak të lidhet edhe në një farë mënyrë me një formë politike, sepse ato janë qenie njerëzore, kushdo qofshin ato, të cilat sot fatkeqësisht ndodhen në mënyrë më të keqe të mundshme, edhe në qofë se institucionet nuk mund më ofrojnë zgjidhje, atëherë kush ofron? Shtrohet pyetja.